Jemi në pjesën e dytë, sa po filluam, i lutëm regjistë dhe grafikun e dytë. Zoti Progonati, Zoti Sheu, Zoti Shtefni, a mund tjetë aeroporti Vlorës një aeroport diaspore? Duhet të japë shëmbullin e tre aeroporteve të mbiquajtër diasporës të Irlandës e largët, një vënd shumë i varfër, dhe i në vitet 70-80 vitet kaluar, por ama... A di që më kujton kjo? Të lutëm, i pare tizef, të lutëm, ndërko mi shtanë përgatit. Më kujton kjo planet që kishin për para që shëngjinin do t'ja japin Kosovës, do jetë port, do jetë port i Kosovës. Dy dekada ka që është ajo ndër. Këta... Për kundër? Këta janë absolutisht budalli që në fliten, e thot dikush në media e për hapin. Nuk jemi në këto nivellë. Ka. Jo, re, jemi në ato nivellë, po kërshin aloj, emigrantët të zbresin edhe në Kukës, të zbresin edhe në Vlorë, gjithë në ku të ketë nevoj me shku tjetër. Jo, vetëm emigrantët, kryesisht të jenë destinacionet për turizmin. Sepse emigrantët po vinë pjesa dërmuese, vinë me trageta, ose vinë me makina, me familje bashkë, ose vinë me tokë, vinë edhe me aviona. Sigurisht pjesa jugut, s'ka pse të shkarkojnë më në Arinas, e ka shpinë Vlorë, shkarkojnë dhe të zbresin Vlorë. Gjithë jugu do jetë pa tjetër. Gjithë jugu do shkarkojnë atje. Jugu aty do vinë. Do jetë pa tjetër dhe jemi. Ati është për rruga Lumit, rruga e Llogaras, rruga tjetër për Gjirokastër, janë tre rruga tjetër. Shumë të letë, mi thëllë, komunikirën me aeroport. Do jetë pa tjetër dhe jemi grandëve, sigurisht do jetë. Irlanda ka pasi tipologi pak sa tjetër, ishte pak ma largë dhe kështë problematik rikëthimin e njerëzve. Ne i kemi Italinë në gjysore atje. Nëse mund të... Këtë e vetë njështë të mërmallë. Po, kemi edhe në mundësirat të tjera. Irlanda kishte rrëtë 5 milion emigrant, që i kishte jashtë Irlandës dhe që kërkonin të vinin në Irlandë dhe vetë me mundësi pasi është ishull, ishte kjo. Ka shumë drejtë, zotë ishull. Kurse aeroporti... Nuk është shumë krasimi... Kurse aeroporti i Vlorës nuk do jetë... Nuk besoj se do ketë bazën, por do ketë një dikutek 20% do t'i ketë emigrantët. 60% do jenë turizm në aeroportin e Vlorës. Së është pak 20%. Sepse është edhe në zonë... Të flasim për një milion, kjo është kryeqytet. Është në një zonë që është vërtet baza e turizmit të Shqipërisë. Pra e gjithë zonë që rrethon aeroportin është baza e turizmit. Jo vetëm emigrant, a e gjitha e popullësia që është aty biznesmen, të persona që jetojnë jashtë, që mund quen emigrant apo thjesht për punë, dhe e përdorin gjithë, është aeroporti tyre. Është aeroporti tyre, është porti... Po e bën lagje është Italisë, Vlorën. Ajo që do të ndodhë, do të shikojmë. Po e bën Vlorën lagje. Gja është bën, sepse një pjesë e madhe e moshës tretë, po vinë e galojnë pensionistët. Pensionistët italian ka gjithë parajsë. Po ka gjithë parajsë. Dy fish e tre fish ma shumë. Se është i gjysore rrugë. Jo vetëm italian, po polak që blejnë apartamente. Po ma shumë. Sure deze norvegjeze, danese dhe zbresin port. Kanë filluar dhe në Vlorë dhe nga dhe. Në Vlorë e Sarandë. Një palada tje në Sarandë që isha para një ave, ishte i tëri vetëm me norvegjeze, danese, edhe kishin, se aji që i shiste, kishte marketu vetëm atë zonë. Kështë pjesa e marketingut që përmëndi atë një. Kastrati, tani duke pa fluksin e masë, është bëj frikshëm fluksin e rinas. është bëj frikshëm, duke shkojsh 3 orë parë. Pa, që në shumë që 250 avion. Edhe duke pa këte, duke pa Vlorën, tash Kastrati ti ka hyrë gjeluzia, sigurisht e madhe, dhe ka dhe në lejen vetë që të nërtonë. Tani nuk, na imi mes shqiptarë, që qërë zotit do jetë administrimi shqiptarë edhe Vlorë. Edhe ndërtimi është nga shqiptarë. Po, e kemi edhe një tabel pikërisht për të në që. Kjo është... Parate Vlorës nuk janë me kredi, nuk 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 dhe e them, ka strati ka fillu zgjerimin, a gjeri pa me qëfar vrulli për nëhatë në rinat. Që është mëse lej fluksin e ti që ti, se e në para, e në para ato, fluksin është para. Në momentin që të qadon ullja një avioni apo mos parkimi, në qëfë se unë kam përjetuar dhe vazhdoj përjetoj, duke qenë prezent Venecia me bizneset e mija, 35 milion turista në Venecia. Si vinë në nëse... Unë them se në Shqipëri do shkojmë shumë shpejt 20 milion. 20 milion. Nëse ne bëjmë i gati, sepse një nga pikat që ne duhet bëjmë gati e në aeroportet, sepse të utosh nga Tirana, pastaj të shkojsh një marë, nga fillon pastaj janë Meselera, ose të shkojsh në Dërmi, ose të shkojsh në Sarandë, por duke që në Vlorë... Do njësi mirë kjo aeroporti, kjo port aerore e Vlorës. Absolutisht. Është një derë hyrëse tjetër, e cila u bëhet për më mirë të gjithë atyre që do vinë. Sepse u bëhet pikërisht aty ku duan të vinë.
sepse po ta shikojmë turistët në përgjithësi çfarë kërkojnë, kërkojnë Bregdetin e Jugut. Dhe Bregdeti i Jugut është ai që po i mban barrën kryesore të turizmit, pa përjashtuar këtu edhe Veriun, plus pjesën e Komanit, Alpet e tjera. Po e gjithë kjo pjesë do ndahet. Pra, ajo kjo paje madhe që po vjen në Rinas, edhe pse po shtohet dhe po e mbi gop Rinasin, pra Rinasi tashmë është në afër limiteve, jo në limit, po është afër limiteve, dhe Kastrati, siç e tha dhe zotria, përshpejton gjithmonë më shumë që ti shtoj kapacitetet. Përsërimi i fjalë, aeroporti i Vlorës do marrë një paje të madhe nga kjo. Pra do kemi një shfryrje të lehtë, ndoshta në vitin e parë dhe të dytë, dhe pastaj do kemi prapë një ngritje dhe kam përshtypjen se fjala që tha zotria që presim 20 milionësh është një gjë që do arrihet shumë shpejt. Është diçka reale. Është shumë reale dhe do na duket si e pa imagjinueshme para 2-3 vjetësh se imagjinoj dot. Po, gjërat ndryshojnë në shpejt me ritme të shpejta. Shpresoj që edhe aeroporti i Vlorës të jetë gati në këtë kohë. Atë që unë shikoj problem në fakt në të dy aeroportet, shikoj pjesën profesionale të personelit, ka mangësi të madhe, qoftë në Rinas, qoftë në Kukës, qoftë në Vlorë, kjo pjesë do jetë, do ta vuajmë këtë pjesë dhe do kemi mangësi në personel. Uroj që të zgjidhet shpejt, por këtë e shikoj si problematikën më të madhe për momentin. Është sfida kryesore, pikërisht kjo që tha Altini Gjart? Ne kemi vënë kapacitetet, prandaj edhe është folur për një akademi urojmë. Edhe burimet njerëzore. Filiz i parë të dalë sa më shpejt. Kapacitetet e aeroportit Rinasit janë maksimumin e tyre, por është vërtet dhe kjo pjesa e burimeve njerëzore që urgjentisht duhet trajnim stafi, merren masa që paraprakisht etapet e aeroportit Vlorës të kenë gjetur punonjësit e duhur që të menaxhojnë aeroportin. Me aeroportin e Kukësit mbaj mend, duke qenë se Kastrati ishte e njëjti operues si Kukësit si Tiranës, mori staf nga Tirana që punuan ishte më të lehtë, më çonte një çonte i paguante pak më shumë, të punonin edhe atje edhe këtej. Kështu që u mbush Kukësi situatë. Edhe u bë trajnimi ndërkohë paralel. Do të bëhet kryesisht nga e parë. Krijohet bërthama e profesionistëve dhe pastaj presoj që një pjesë të punojësve na japi borxh administrata publike, qeveria. Se na ka marr e kanë të vështirë tani. Na ka marr 33%. Zef, sapo uritën dhe rroga. Nuk i kanë njerëz në rrugë. Ka një lekë reja në mua. 33%. Si zot do të vinë? Te fuqisë punëtore janë punësuar në shtet sot. Po se zot do të ikin tash. Ju i uritën rrogat. Edhe po i uritën rrogat atje dhe kënaqen se nuk është se dërsin shumë. Në kondicioneri punon. Kështu që de facto kjo është një problem i madh për të gjithë ne. Ne po e vujmë për ditë. Si përmarrë shqiptare, po e vunë për ditë. Shpresoj që mos ndodhë në aeroporte, kjo sepse duke qenë se është qi punëtore e kualifikuar, kenë mundësi që ti marrë edhe nga jashtë, me një herë, sepse e në pagat e mira. Dalin të ka jo shpreja, pun ka, po s'ka profesionist pastaj. Exakt. Jo, kjo është absolutisht. Po bëhet postulat. E vërtet, ne po kërkojmë për ditë, nuk gjemë. Në fakt është që ne po e menaxhojmë gabim. Më fjalë, unë e shikoj edhe në Rinas, edhe në Kukës, edhe në Vlorë, kam frikë se do bëhet e njëjta gjë, po e menaxhojmë shumë gabim, sepse ne luftojmë një pjesë të personelit, ajsa i përzëm, sepse unë bajmë dhe rrogat e ulta, flas për pjesën e... Nuk të rima njëri me rrogat ulta sot. Nuk i mbajnë. Jo, sërin do të. Sërin, nuk rrin. Fakt është që nuk rrin. Nuk të rrin në ndërpunësi, e ngujësi, jo... E që në euro që sta diskuton njëri sot. Edhe ato që dinë dishka më shumë, duni më euro, të rrin më. Unë jam një nga ata që jam lerguar, vetëm prej kësaj, një nga arsyet ishte edhe kjo. Por, po ju them që në Shqipëri, kjo është një problem, aktualisht. Vazhdon mentaliteti që ky nuk bën asgjë, ky punon shumë pak, ne nuk dim të vlerësojmë atë që punon, ose themi pse i ka rroga kaq të larta aviacionit, sepse njerëz do duken sikur rrogat e aviacionit janë shumë të larta, në fakt nuk janë të larta as pak, sepse që të përgatitesh një specialist aviacioni kërkohen vite e vite të tëra. Një është një kategori profesionalistë shumë e veçantë. Shumë dije, duhet shumë eksperiencë. Si të përgatitesh mjek zërme, kirurg? Po, kaq kohë gjatë duhet? Po duhet, sidomos ata që janë drejtues, duhet din pak në operim, se ka shumë staf, një aeroport mund të ketë deri në 500 veta staf, ose 800 veta staf, nëse marim bashkë me mirëmbajtje, bashkë me kontrolore, bashkë me... Flasim për një specialist të cilët i beson një avion që kushton miliona euro, që i beson jetët e njerëzve, pra si pëse flasim... Nëse flasim për pilotin, për pilotin, ok, për flasim për aeroportin, një për... Po, edhe siguria brenda aeroportit, si siguria është... Problemi që të thotë Altini,
i munges fuqis kualifikuar dhe një arsye ato që kam ikun. Tani është bërë emergjent për të gjithë sektorët. Aq më tepër aviacioni të fal, është puna e mjekut atje, nuk të fal. Aviacioni don njerëzit aty. Dhe rritja e turizmit, po në përgjithësi edhe GDP-së, se ne e dimi ishim me 6 miliard, 7, 8 miliard, kemi më rrisot ke 22, 23 miliard dolar. Qërë bën? Bën mundur që ti të kesh para. Atëherë, si mund të kursesh kë fuqia punëtore? S'ke shanse, rritja e fesit parave, as GDP-së, dhe jetë mundësi që ti duhet i rrisish rrogat me njëherë. Por nuk mjafton rritja rrogave, sepse a i punojnjës, rritja sa dush rrogën, din qofse se kualifikon, a i tjep njëtë në cilësi, që në këte po e vujmë përdi. Tu në mundohemi të kursejmë, bile gabimi më i malë që kam vërënë në aviacion, është kursimi të kualifikimi punojnësve, pra ne nuk i kualifikojmë punëtorët, pra i kam punëtorët në punë dhe nuk u bëjnë kurset kualifikuese që duhet i punë. Une përdojnë shpesherë si shemë o altin, duke qenë se kam jetu 20 vjetë në Prag, dhe qeket kur banë reformimet e administratës publike, banë një ligjë dhe banë një praktik, një përvoj që e qytë në shkolleni, ose shkollim, shqip, gjithdo ditë premë të dy orë specialistët matë mirë të fushave, kualifikonin administratën publike. Ishte gjithdo e taksative, dy orë, gjithdo të premë të, të gjithë sektoret, arritën të qojnë administratën e nivele që e kanë pasë për para sistemit. Që që kjo është të domozdosh me gjithdo sektor, sepse ti shetë polisët në rrugë që kur janë në trafik, e bëjnë marro mujë se është trafik, sepse nuk din. Që që mungesa e kualifikimit, mungesa e punës me ta, punës teorike me ta, i nëzjerë pas taj i ashlojë. Zoti Progunati, ju duke në 35 vjetë koncesion, a fat i drejtë shfrytëzimi i një aeroportin ndërkombëtar, aq më tepër që bëhet krejtësishme? Po, është normal. Është brenda normave. Mos harrojmë që koncesioni që ka qenë para Rinasit, pra kërë kishin Gjermanët e Hoktifit, ka qenë 25 vjeqar. Kështu 35 vjetë më duket shumë i drejtë, sepse le të marim parasysh që koncesionari edhe do investoj gjithë parat, do të shfrytëzoj, po më pas kjo pasuri do të imbetet popullit. Pra, basim baron koncesioni, pasuria i ngelet vëndit. Zoti, që? Kur është dhe në aeroportit Tiranës, një piesë e aeroportit ishte gjaj ndërtuar, u bë vetëm riasfaltimi, se kjo është në lidhje... Nuk u bënga e para, nuk u bënga e para. Më në është diçka ekonomike, ti do bësh një tabel sa lek po hedhë përsa ka këthimin e investimit, dhe aty janë dhe vitet... Ajo që që kam biznesi, kam biznesi, u dinin e leverdishmërisë. Leverdishmërisë, shu që përndaj dhe kanë arritë në atë loj... Por kam përshtypjen me këto ndryshimet e turizmit, do i arrim shumë shpejt edhe këthimin e investimit, dhe qeveria shqiptare do kërkojt ullje të këtyre viteve. Nëse kemi njësë me 330... Në sa rëndë në rinte, në sa ngusht në lejti Rina, si që slejonte koncesionare kështë dhe në veto... Edhe Rina si kur ka pas... I zgjua Gjermani i 98, si Gjermani para 20... Po, po. Ja shvitesh. Kur ka pas... Kur ka pas, më dhe që kur u hapë, kur u dha me koncesion Rinasi, po të njëtën trend ka pas. Ka pas shumë pak pasagjerë dhe nuk e dinin që me liberalizimin e vizave, kaloj trendi për njerë, dhe më thënë, gjitha i parashikim, shkoj në dy fish. Si që pojndo Kosovës të ashtu. Po, fix. Edhe gjithë trafiku në Europë, ja merë Rinasi, Prishtina, nuk e di, aeroporti... 105 milion, po kushton Vlora, po jo. Altin, parashikë, kjo është kostë. Unë më ndesë të mabet teksti është nga to kompani me pëtësodhe në mrapa që din me i bodogaritmi, që nuk është nga ta që zdi. 35 vjetë, unë më ndesë se 2-3 herë marrin shifrën, më ndesë unë, nuk jam brenda dhe, por them se ka kërku me këmgullje, këtë investim, më ndesë... Do të të lindë një gjurë? Do të të lindë një vepër të mirë. Më ndesë se do të bëjë... Më ndesë se do të bëjë... Nuk është pak që se puna jetë një aeroport brënda 4 vjetë. Do të bëjë shumë mirë edhe ndërtimin, po do të bëjë shumë mirë edhe administrimin, se ne ishojmë dhe hotelet si i ka. Pacolli është mësuar me punu me standartet larta dhe besoj se do të jam rri. Unë kam frikë një gjotë tjetër. Në qovë se e shikoni Kroacin, për para dhe gjithë donën shkoni në Kroaci, pjesa Polonis, pjesa vendeve nërdike, Danimark, Holland, gjithë. Kani është bërë shumë e shprejnë, nuk të kaloj. Nuk shkojnë më? Pse shkonin? Se pse gjenin detin e pastër, e plajin, ushqimin e mirë, hotelet të arsyshme. Edhe të gjithë donën Kroacin.
ishte autostrada, ishin me autobusa, me makina. Nuk ishe, nuk ishe me orë të... U përmbyt, si thua, Kroacia. U përmbyt Kroacia në turizm. Në 2006, në 2008, në 2008... Tane, nuk është ma Kroaci. Dhe drejtin Kroaci, sepse kanë shku në shmime në stratosferë. Dhe tendencë që ne shikojmë në Ksamil, pak në Saranë... Që porritën në shmime... Që unë i them, jep një grill, një grilljata peshku aty, edhe ma mbush pjatën me grilljata zarzavatës poshë, më fullë 2-3 kalamare si, 2-3 copë kalamare si... Ta të të gënjenjë, se praktikisht nuk është pjatë... Edhe ta shetë 30 euro, kjo është rëziki, jeshtë zakonshëm. Biletat e ulta, në aviona, qmimet e arsyshme në plajë, qmimet e arsyshme në hotele dhe në restorante, nëse do t'jemi të zgjuar në shqiptarë, që t'i mbajmë, atëre trendi i turizmi që konë 20 milion, për ndryshë rëzikojmë që ai që vjen sot, jo vetëm që s'te vjen vetë, po ndalon edhe 10 tjerë, po mos me t'artë. Atëre, kjo është ajo, që kështë mërë. Po, kryetema e pjesës e dytë miqë, kishim edhe këtë mundësin, ne po e themi si hipotezë për momentin, të dy gjartë, zotë shëhu, kompani me të fluturinë me kostëtullët, pra Wizzeri dhe Ryanairi, që bërnë mrekullinë në rinës, duhet të pranojmë, kemi çmimet, jo ne, por e thonë edhe gazetarët e specializuar me investigimet të mira të vëndit fqinjë të gazetes konkurrierit dhe Lasera, janë dërmë të lirat në botë. Tarisht të shkosh në Venecia që përmëndi nga Tirana në Venecia për 25 euro, nuk e di. A mundet që këto dy kompani të gjenë të rejse, gjartë, edhe Vlorën, sepse prania e tyre atjet, dueli i këtyre të qmimeve, do shta mund të si edhi që edhe qmimet e Vlorës, edhe pse për nga natyra e këti aeroporti kuptojë, do jenë pak më të lartë se sa të rinasit, po të pak në tjenë prapë konkuruse në gjykimin tëndë. Do jenë konkuruse, nuk e di nëse do jenë të njëta qmime si nga Tirana për në Europë, njëta dhe në Vlorë për në Europë, por fokusi do jetë të turizmi dhe të turistet e uaj, nëse turistet zjedhin vinë Tiranë për pasajt marrë një makime qera dhe uthtojnë ose në Veri ose në jug të Shqipërisë, ky target group do jetë për të dy kompani. Me ajsa ditë të dyja kompanit kanë shprehur interesin për të filluar për qënë pjesë e aeroportit Vlorës dhe bashkë me Air Albanian si kompania e flamurit të shqiptar që tjetë pjesë dhe e stacionuar në Vlorë. Dojtë aeroporti Air Albanian? Dhe besoj se... Tani, ato janë pjesë komerçare të kompanive dhe ne dim që 10 biletat e para janë me 25, pasaj 10 tjera shkojnë me 35 e me radhë me radhë. Kështu funksionon? Kështu funksionon dhe kur ti e blenë last minute e blenë dhe 150 apo 200, sepse të janë zënë ato biletat e lira. Ato do kena të pjesën e marketingu tyre që do t'i funksionoj dhe aty. Marketing shumë i fuqishme e ka kërkuar që në fillim zoti prokonon. Atëherë, po është vërtet, edhe pjesa tjetër pastaj është që këto të dyja kompanit, këto kanë low costin kura kanë operuar në fillimit e tyre, këto kërkonin aeroportet e dyta dhe të treta. Pra nuk ulishin aeroportet e kryeqyteteve të botës, por ulishin aeroportet që ishin të dyta. Për shembull Londra ka pasur Lutonin dhe Heathrow, këto ulishin në Luton, nuk ulishin në Heathrow. Vlora është natyrshme, Vlora është natyrshme. Vlora është natyrshme për këto dy kompani. Plus përveç kësaja, strategjia e biznesit e këtyre kompanive kërkon që t'i çoj pasagjerët sa më afër destinacionit. Duke qenë se siç tham është Bregdeti i Jugut, atëherë ajo do t'i çojë në Vlorë. Nuk i lodh pasagjerët vet, nuk mënyrë që ta marrin prapë atë linjë. Po ne duhet kemi parasysh që këto kompani janë futur si pyk e të mërshme në kompanitë gjigante të mëdhaja. Të Alitalia, Frenzair, British, e tjere tjere. I kanë zjerë pëthuset nga tregu. Dhe, sigurisht, kanë target grupet në tjere. Sigurisht. Kanë target grupet. Po t'ju shikoj shpimet e atyre tjere dhe janë lahtar, diferenca. Po, po është shërbimi është maksimal. Ato i kanë spostu pikrisht të dy linja, të dy kompani i kanë spostuar të aeroportet e Dorës 2. Për shumë nuk njësën nga Venecia për Tiranë, njësën nga Trevizo. Po, po, fix. Ose Bolonjë, ose qytetet tjera. Kjo këtë qasje që tha... Edhe ajo vënesa që thotë Altini, shpeshera është qështje së tërkamcar që në qovë se futët në për aeroportet të mdhaja, ato kompanit të mdhaja, bëjnë qmos, kjeri të portojnë. Vy që bëjnë qmos me smelan rralën fluturimit, prejtë se do njëse tjetër njërë tje... Nga njerë
të gjithë bizneset krijohen duke studiuar tregun. Tregu është personat që kanë disa të ardhura dhe kanë mirëqenia dhe duan të luftojnë, të fluturojnë me Lufthansën, me Austriakun, Britishin, Turkishin që kanë duan shërbimin maksimal e paguajnë 200 euro, 300 euro. Dhe nuk e kanë problem, jo po do marr, do e marr të paton se nuk ma nxë ta fusin aty ta masin tek ajo kutia çantës apo të marrja 2-3 gjëra të lidh këtu, siç e bëjnë rëndomt edhe marrin ato çantën kastile që ta nxë. Dhe target grupi që synojnë këto kompani janë të gjitha ato persona që u thënë ato buza me tragete që kanë distancat largëta dhe edhe ata zgjedhin logarisin se ai agjon 100 euro për shkuar nga Tirana në Gjermani me makinë, ai thot ai se ta bëjmë me 50 euro që direkte, po do marr vetëm me çantë. Edhe do nuk do ndalosh, nuk ndalosh në Berlin, po ndalosh 50 km larg Berlinit, do marrësh të trenin dhe je bën llogarinë që 30 euro treni, 50 euro unë dhe 10 euro taksia, ja ku ke 100 euro, po ikën për jor. Nuk i kem për shqiptarët. Futja këtyre dy kompanive është bekim sepse ne po na masakroni me çmime skandaloze, me monopole, kompanitë ilgë. Pa këto kompani, këto bileta me këto nivele kemi pas. Nuk e kuptoj emrin se s'kishin as aviona, ishin karroca. Dhe na masakronin me çmime, sepse i politika jo, nuk ishte dhënë monopol, gjithçka. 250 euro. Vërtet, shiko, ka qenë fatkeqësi, po i them, apo edhe politikë e gabuar, nuk po them se ka qenë me qëllim, apo ashtu, po ka qenë politikë shumë e gabuar, që edhe kompanive që ishin në Shqipëri, ne u kishim dhënë monopol çdo gjë. Pra, ne i tërhiqnim këto dhe nuk i lejonim kompanit low cost të hynin. Pra, kishim atëre kompanit private. Praktikisht, vinim së tërkëmshin vetës. Ma kesi sa kështu, s'kesi që bënë popullit ta. Ne kishim mbyllur tregun, e kishim monopolizuar tregun, pra ishin 2-3 kompani që e mbanin, se vërtet ne kishim edhe Britishin, kishim edhe Lufthansa dhe i kemi edhe sot e kësaj dite këto kompani, por pjesa e tregut që mbanin këto 2 kompani, flasë për transportin pasajgjerve, ishin shumë të ulta. Pra, British dhe Lufthansa kishin 2 këturime në ditë. Për shkak të biletave, bëj një, më kujtohet, 5-6 vitën për para, edhe 7 vitën për para, vinin nga avioni i Podgoricës, vinin nga Korfuzi për të ardhur në Tiran, sepse nuk zgjidhin dot rinasim nga gjithë shumë i shtrejnë. Shumë i shtrejnë, po. Exakt, exakt. Ka qenë vërtet kjo. E kanë pagu shqiptarët, gjithë këte. E kanë pagu dhe unë them se asgjë tjetër përveç se politikës gabuar të politikës shqiptare, që u ka dhënë monopole kontrata në korriste shqiptarve, asë gjithë tjetër si ishte aty. Ky është krye lajmë që do jenë Ruizeri dhe që kanë shprehur interesin. Ashtë i tyre aeroport, që aeroporti qytete me të dorës dy, janë low costet, janë pare që shkojnë atje. Edhe jo vetëm kjo, Fatos, jo vetëm kjo, nuk është vetëm puna pasagjerve. Atje do t'ju kryo gjithë logistika për shërbimet. Do ketë jo vetëm magazina kargoje të bolshme në Vlorë, po do ketë edhe kapanorët mdhaja servisi, sepse ju kushton malirë që ti bëjnë këtu. Dhe ajo që është lajmi mirë është që do hapet dhe shkolla aviacionin, se Vlora ka dhe 3 dita si për marinën, si për aviacionin. Mendoj se janë gjitha që lidhen me aeroportin dhe hapen frontet të mdhaja puna atje, që të sjellë të mira nga të gjitha drejtime. Në fakt ishte tema që kisha lënë për pjesën e tretë, do më dhënë sa do të ndihmoj kjo aeroport në ekonominë lokale, pse jo edhe në ekonominë e gjithë vendit. Por për këto, po marim pak për para ca minuta pushim, për mesajt publicitare, do të këtemi pas të pjesës të tretë të fundit të bisedës sot miqë.